qetësuan ujrat më në fund. Pavarësisht se unë vdes për adrenalinën, aventurën, kemi përjetuar një rrugëtim nga Tirana me Enon, shoqërusin ton nga Off Limits, pa limite sot. Pa limite dhe jemi tërkon. Përshëndetje i grupit. Përshëndetje. Ose tani patëm mundësi të flasim. Ku jeti? Po gjësuar. Si po duket? Si po më dukesh ti? Ti po më dukesh si el profesor, ëh? Donde sta Tokyo? Tokyo non c'è qui. Ishim gjithë rrugës që po thoshim me sy. Kush është? Mos është ai është La Casa de Papel, profesor? Ku i dihet, e kupton se profesori mund të jetë qenë shqiptar. Po, dhe ai gjithmonë me surprizë. Ne do ikim të rekrutojmë Valbonën. Vërtet? Në Valbonë shkojmë. Po pra, plani profesori. Ndryshoi profesori plan. Po, ne po shkojmë në Valbonë, kupton ai. Është një ndër vendet më të veçanta që ka një potencial shumë të fuqishëm. Ne tani ndodhim tek tragedi dhe ajo që turistët i prek fort është ne kur e shesim, do të them, në një farë mënyrë i themi që do ikim me traget nëpër male, nëpër Alpe. Ata thonë, ku është logjika këtu? Dhe kur vinë këtu, dhe shikojnë që vërtet niveli është në nivelin e Alpeve. Malet janë në Vargmalin, që vazhdojnë drejt malit të zi, dhe kur dalin më pas në Valbonë, dhe shikojnë luginën e paratash. A hipnotizoj, profesor? Po, tani, mendova një moment. Kemi zgjedhur Off Limits për këtë aventurë dhe shumë të tjera gjatë edicionit veror. U bën shumë gjëra, shumë arsye bashk, por më e rëndësishmja sepse kjo agjenci operon me incoming, me turistë huaj që zgjedhin Shqipërinë për pikërisht për këto bukurinë natyrore të egra dhe për shkak të pandemisë, me siguri ju për fat keq, po për fatin tonë të mirë ne kemi mundësinë të përjetojmë gjithë eksperiencën e tyre. Si t'ishim tuaj dhe ne. Turistë në vendin tonë me pas fjalë. Është, ne jemi fokusuar tek turizmi huaj për shkakun sepse ky lloj turizmi që ne ofrojmë, kupton, me Foristrada, me këtë lloj komoditeti, sepse janë, është dhe turizmi me autobuza ose hiking dhe të gjitha, por tek këto huaj është kultura. Dhe ata përgatiten gati 6 muaj, 1 vit përpara, 2 vite përpara për të bërë këtë lloj turizmi. Dhe ata e programojnë dhe vetë trupi i tyre, vetë qenia e tyre, e kupton, bën që ti të ndihesh mirë me ta. Dhe ti vetë, si pjesë e Off Limits, që ti mund ta trajtosh punë, por unë për vetë e trajtoj qejf, për poshtë punës, unë e shijoj ndonjëherë më shumë se ata. Dhe unë vërtet, një ndër pasurinë të mëdha është që unë kam miq në çdo vend të botës. Filloi edhe muzika e tropos. Po, kështu që mezi po presim, ta pritëm nga afër. Ne hodhëm valla gjithë rrugës. Okej, gati, shumë gati. Vetëm të freskohemi pak në të qetësinë e liçenit Komanit edhe pastaj të shohim se çfarë do ndodh. Ne kemi duhet ta dish shumë mirë këtë, duhet ta fiksosh mirë, përveç se do na trajtosh si tuaj, me gjithë respektin se ndonjëherë shqiptarët trajtojnë me respekt më shumë tuaj se sa vetë njëri tjetrin vetë lloj. Patjetër është e vërtetë. Po e kemi për herë të parë Valbonën. Po tre. Po tre. Shumë nga shikuesit e edicionit Veror. Ti pyet se kanë ndjek edicionin Veror? Po e kanë ndjek, patjetër. Patjetër që kanë ndjek. Shumë nice. Është fantastik, është fantastik. Edhe kemi miq të tjerë tani, ne që përmendëm miq të huaj. Po pra, edhe ju keni një mbi nga Off Limits. Mirë pritur. Yes. Këto janë familjet internuara gjatë periudhës komuniste. Të gjitha këto shtëpi që shikoni ju, silëshin, me dhe në ata i ndërtonin një farë godinë dhe më pas jetonin pa drita, pa ujë, ata duhet punonin vetë, duhet të nxirin ushqimin vetë. Gjithçka. Sot, disa prej tyre janë kthyer në bujtinë. Çfarë mendojnë të huajt kur i shohin këto? Është e pabesueshme, ata nuk e konceptojnë dot, e kupton se si mund të silleshin njerëzit në këtë ambient kaq të shkret. Tani për ne është bukur si të huaj, por është e shkret. Dhe në përveç ujit, ti nuk mund të mbjellësh aty sepse është këmbë, po të shikosh. Lartë fillojnë Alpet, gjithmonë bie bimësia, bie pjelloria. Dhe në 87-ën, kanë vazhduar internimet fuqishëm. Tu, si pas një prologaritje, rreth 5.000 njerëz janë internuar në këtë zonë, rreth liçenit të Komani. Dhe kur ata thonë, 87-ën, disa që janë në rreth moshave 50-60, ata thonë, ne ishim adoleshen, ne ishim të rinjë, ne kemi pas ëndra. Si mundet që një vend ka qafër nesh? Nuk e konceptoni dot. Absolutisht jo.
që do trajtohemi si turist huaj. Berlini këtu nga Kaza de Papel, Tokyo dhe Nairobi. Po provojnë akulloren më të mirë. Po, ta që është më mirë në Shqipëri. Praktikisht e qenë ka e vërtetë. Nga shumë e mirë. Dal nga rruga e Zoti, e shtruar dhe me thënë dhe jemi në këtë rrugën off-road. Sa po lam Valbonon dhe po futemi për Kukaj, është një 2 km off-road. Off-road i lezetëm. Ja, shifeni pak, shifeni. I lezetëm. Me rëmbeva nga grupi ti shoqërora apo staffi ti për të na rrëfyer pak emocionet ose impaktin e parë që të dha gjithë kjo panoramë bukur. Atëherë për mua personalisht është hera e parë që vin në Valbon dhe kjo nisur edhe nga eksperjenca që kemi patur vitin e kaluar, ne kemi organizuar udhëtimin në thet. Është një pamje shumë mahnitse dhe ndonjëherë mendojmë që kemi shumë bukuri të cilat ne më tepër tentojmë që të shohim vendet jashtë Shqipërisë sesa të shohim vendet tona. Nëse do bëje një krahasim, sepse gjithmonë vendosen në paralelizëm, edhe unë them të drejtën, kur sapo pash këtë panoramë, mendova që Valbona më dha një ndjesi tjetër. Nuk e di, më duk më e bukur. Është më e qetë. Pra të transmeton më shumë qetësi, sepse ke në të njëjtën vend ke edhe fushën, ke edhe gjelbrimin, ke edhe malin, pra sikur ndërthuren të gjitha me njëra tjetrën. Sa po kemi shijuar një super drekt shishme. Një shime tradicionale më trafojën, kemi lëpyr gjishtat në fund. Po, ajo që... A një të trejtur ushimi. U shëndrum në dhi në përshtigjet. Më rëndësishmja është që zonjës shpis e mbushëm vëndjen për në darkë. Në bëj fli, në apë jo. Në bëj fli, zonjës. Kështu që... Të gjyrojmë gjithë. Ja vlen. Opa. Ska faj, bëm backstage, është kameramani unë. Me nduam që do fillon të shiu dhe morë me vete vetëm GoPro-në, kështu që ndodhën e këto gjera për bënde, për e të të mbravsh. Të vish në Tropoj, në Valbon, dhe të mos provosh flin, është mëkat. Lindita, ky është momenti fillimit flis, apo jo, për hapjes në tepsi? Po, fillimi flins. Aha. Ky është gjarë, ky është shprirë, po, ka një aromë fantastike. Po, e shpis. Mazën e zime, këto zhonat jenë konë tradit të nahire atë si bëjshën. Po, turistët lindita të huajt flasë që vinë? Nuk e përshejmë flinë. Pse, vini pyetur me? Ma, fërtë po, nuk e din që kanë kjo. Se a di në emnin asë se kanë hongë rrasë e herë. I duke si diçka këshu brumë, si është brumë e gjallë. Nuk e ka një denë, nuk e ka një denë se qëfar për humë basin të uajtë. Kisëm nga poshtë, aty të bujtina në Kukaj. Prej 20 vetash, unë isëm 20 vetash, vetëm neve të katët kemi, dhe të njemi 5. Dhe kemi arritu. Kemi arritu, shive njëse ku? Në te Lugina. Apo jo? Jemi supozuar e Lugin. Paka shumë jemi në rrës të Alpeve. Është një pamje fantastike. Kjo është momenti që ti jetë gjalpin tani, jo? Po, ta është dhëtë me jetë gjalpin, pas taj një anu asfetë soqen. Lindita, unë po shikoj që grupi jonë sa po ka zbritur nga ngjitja që kanë bërë në malë, edhe kanë përshtypjen që përveç se janë të lagur nga shiu, janë dhe shumë të uritur, edhe nuk e di kush do e haj i pari këtë flinë. Teton bashk. Gjithë bashk, kam bërë. Teton bashk. Ja, ku erdi dhe inë. Nga ka kapë shiu, ne këna qenë derin maj.
Ka shumë mirë. Ka qenë një nga eksperiencat më të bukura. Mu shpëtova që erdha para te. Jo, ka humbur gjë shumë të papame që edhe me porosi po ta kishim bë. Vërtet? Po, nuk do kishte ndodhur kaq bukur. Faleminderit shumë për gjithë gjën që po na ofroni. Faleminderit. Faleminderit. Mikpritja më fantastike se të guest house kukaj unë për herë të parë në tropoj nuk e gjej dhe nuk besoj se do e gjej, apo gjithë zona këshu jeni? Faleminderit që keni ardhur, jem të nërëvum na që nga vene ju. Faleminderit juve për gjithë këtë që keni përgatit për ne. Unë e jom ma lartë se gjithë zona këtu në kukaj, edhe i ki motë sa ishe me matë mirë atë atjerë. Jo, ma më në... Mikpritës, anaj... E gjithë zona shuhet për mikpritjen faktikisht, kështu që po neve po e veçojmë, sepse edhe për mundin që pati zonja e lindita për flit, neve jemi gati ta shijojmë flin dhe duket fantastike dhe ka një erë shumë të mirë, kështu që ta rrojmë. Respekt, gëzuar, mirëser. Gëzuar, gëzuar. Snako, snako më poshtë. Asë njën në luftë, për në më poshtë ashtu i koronavirus në shqiptarëve. Jo, që është e padukshme. Do të hamë me dhomë. Po ku, se a i është edhe i padukshëm korona. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Hamë flimë më mirë. Stopi sekund, në tokë tate, veç Sali Berisha dhe Strehesi. Lutë Basha, ishte atyre. Êshtë në tetë lulli. Po, ishte në tetë, po këtë. Nuk e kapëm do të. Qa po bënë, po knaqish, po shion shumë. Kemi shum, pasi ditë lindje, edhe jem ta festonin këtu. Qa ndodhi gjatë ditës? Qa është kjo një? Gjio me kalli? Po, gjio. Ku pëshkone? Nuk e di, kalli me sa duke të di rrugën e vetë. Edhe nga të shona këthe prapë. Qa, si e keni programin? Vjen shpesh këtu? Në Valbon? Po, vetëm në rast emergjente. Ajdi urojë shumë, të kaloni bugur. Bafshin. Flexi, flexi? Po, flex. A, baba, që e jemë. Sa për janë gjitha. Dita e dytë e ekskursionit këtu në Valbon, jemi zgjuar me një pamje fantastike të malit. Unë nuk dohet zbrisë e faktikisht se po më shionë të e shumë... Përse nuk dohet zgjohesh? Jo, jo. Po më shionë të e shumë e më gjesi, ishte fantastik me ato produkte që nga bërizojnë lindita. Kjo aktivitet sportiv dhe fizik që bëhet këtu pa tjetër që do është shindë shëndetshëm edhe me shumë proteina kalori për ta përbaluar. Irinin, më në fund i ka hypur oreksi. Si që në tha zotit Airi, zotit Bujtinës, që në tha, ore, hani ndarë këta, hani mirë se nuk jeni në Tiranë që të zbrisni, por të bleni një molto. Ta ngra unë që sa më gjesë, ta ngra me po lëkë. Grupi po na pret, nuk e di se sa dëshirë kam për të ardhur të ujvara, po ju duhet a shini këtë. Këtë ujvarë, këtë në Valbonë. Për shëndetje i Bici News! Jeni shumë të mirë. Personalisht, bashkë me grupin, kemi shijuar një eksperiencë fantastike këtu në Valbonë dhe jemi me fatë që bashkëpunua me Off Limits
edhe që këtë kontakt të parë, këtë impact të parë e patëm pikërisht me profesorit. Valbona u çlirua, megjithatë ka shumë bukuri të papara. Edhe mbylljen vendosëm ta bënim në një pikë, në një atraksion që ka përveç se bukurisë natyrore edhe një histori, te mulliri. Jemi fikse tek mulliri dhe është mulliri i vjetër, një ndër mullirët që ka kjo zonë, po kjo është më i afërt për turistët, edhe është 300 pak vite, është jashtë funksionit, pa dhe. Por që gjithsesi mbetet një pikë turistike shumë e bukur edhe nga... Po pa tjetër, për brezin e ri, ose për turistët, ose për të gjitha është ka. Për qëfar bluan të mullirë? Grur, misër, kalon të via e ujt dhe ajo vind të guri në lëvizje dhe më pas ajo bluan të. Êshtë tipike e këtyre zonave të bjeshve të nëmuna, por ke lartë, në që se shkon më lartë, janë aktiv. Po të shkosh i dashtu dhe në kraun tjetër të Alpeve në Theth, ke 3-4 mullin që fshati i përdorë. Më dhe në është kjo, ka qene fshatit dhe sot vazhdojnë tjenë të fshatit. Malvina, të lodhën pak me eci e sot? Jo, realisht të lodha, unë jam tip që nuk para eci, por e kam shijuar pa fund, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur dhe realisht më vjen të qaj. Që do ikim. Që do ikim, po kur shikoj bukuri ka ishtë të ralla. Unë në fakt mendoj që Valbona është e bekuar nga natyra dhe ajo nuk është kursuar as pa nga bukuritë që i ka falur. Edhe për më ka që një eksperiencë e jashtëzakonshme dhe duhet ta theksoj që në bujtim jam djerë si kur kam shkuar të kja afrëmi. Jo, Eni, nuk na duhet kjo. Që nga këj moment mua më thërisni Valbona. Ti ishe shote Galica. Tania Valbona.